Ajmo të rejme, be. Pa u lodhe. Pa, vla, ti? Aj, shka kam u lodhe, bune. Shka e ka ban, be, ti? Pa, hajde ka se kam një babet, hajde. Hajde, hajde. Fal, vla. Motër, ti e din sunet a du të mirën. Vesh dije se e ka rrezikon shumë edhe e ka e te pron me qatë djallë. Dren, ti mund është mi këshyri veç punët e tua, se unë tjetër smarë, të kam thonë 100 herë, unë e dua ta. Asë për ti. Ti po thu kështu veç. Me bo më murvesh baba, më zvet për ty. E nona apet han laf. Kam të gjuqë e nëse kam marrë një mësit me t'lyp. Me m'lyp? Po, po, me t'lyp. E kam të gjuqë babën të thonë se është veni mirë. Baba, veç vet mundet me marat. Edhe bolmo, nuk du me një për këtë punë. Unë e t'kuptoj oj motër. T'kuptoj. Ama, me ja prish babës, be. O, hajde baba, u lodhe. Jo, fërti, jo, po jo, që po bani jo fëmijët e mi matë mirë. Që, babë, që në pak, lafe mua betë. Hajde një lodhë sot. Po pak. Oh, uf, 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 uf. E ti që ka e ma u lodhe? Pak, bab. Ti? Paj, jo shumë. Jam lodhë pak, po. Që ka e me? Sot është një ditë e veçanë për mu. Besoj edhe për ty. Baba ka rujt një dhurat dhe kam me ta dhuru. Një dhurat blefshme, të shmushme. Pa ma jep që atë dorë. Trije. Hajde. Oh. E bojsh me shnet. Ruje, ruje, ruje. Mose hek kur në dorë. Veç në dit, që shdo të bëtë leveshe, që se të vjenë fika në fytë edhe s'ke ka jaman. Kur je mas në ngushti, po prap ti din që ka bërë në. Egzofsh. O, hajde, bab, hajde. E mu? Qka ty? Edhe për ty, vjen dita kur t'jap diçka, po, i rije prit pak. Ka rene këto. Hajde, hajde. Hajde, rini se u prisha ma vetit. Po shkoj pak të gruja. Opa! Fjet. Ha. Njesër vinë mësit. Qfar mësit e? E kam vendosë me feju ma në shoqen. E ke vendosë? A i likoft pra? I ka orë bakte i fjet. 20 vjet. Ne të shkonë shpinë vete, ne të ratu. Ajas, ato me thirë tash në ikona, me ju po zoti kujta. Po, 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 dalë njësër, ju ka zoj kusherin dhe e i thirë në të vinë, se në idhënohën edhe mësë mi thirë, tash a vinë, as vinë, nuk e di, po, unë pe i lejnërojnë, në ashin mirë, në mësashin, unë jëmë baba dhe unë vendosi, bët. Ishin njësë mirë, tonë në të mirat e zotit i kishin lope, dhenë, dhije, toksat, dushe, ishin shpije pasën. Ma mërmene se qika jeme, shfar punëtorë është, sa është e vyshme, ka mu bërë hata dje.
Qu se manu shoqja, e shik. Qe e ka thu? Po e gjeta vjerë para dere. Po thu ka ika? Se sh këto? U shku dikon, e kish lon shamin vjerën para dere. Manu shoqja ka lon shamin para dere dhe ka ik. Dhe ke diti? Jo, se anë s'kom ditë. Po drini? Po të në më drini. Drin? O, drin, hajde me nonën. Qo bo nonë? Kur ishtë tu? Po bo. Dhe ke ditë që më në shoqja ka lidhë me dihalë? Qa e të folë, babës? Qa e të folë? A, ke ditë që më në shoqja ka lidhë me dihalë? Shma, qërë më shi, a ke dit që Manu shoqja ka lidhë me dikan? Kam dit pak dit shka baba, mos. Qëka tham unë nesër kur dalë së kak? Qëka ju tham kushërive të mi që ka tungi qëka ju tham? A jazit ju ka garabit qika. He juve, o zëtë, zëtë, njëtën ka tungi. Tom jetën të punë veç ju e mësë mi mungu kur gjo. Mi posë, krejt mi posë. E aja, vega fit më ka morë, tyrë më ka morë. Burë. Unë nesë për pesë, mësit, i këmë thirë, kusërit, aja, ka qa. Mosu për qërë, mosu për qërë, që shka për e tha. Prej sotit, asë mund të mos dilë, asë me gjithë. Aja, e ka kryt vetër! O, vesh dekër mu në orë! Qo mos të shumë, qoj mos të shumë, bre, motë, bre! Ik e dhe ti se të shkyj! Thank you.
Ojna na imeve. Po lodhajnë. Ja, ja, pak. Baba, është këne parja, ka ardh? Jo, nuk ka ardhe ende. E ka bli një liva dhe shkoj me e pagua. Fren, a ke morë vesh një cem për manu shoqe? Jo, benon, jo. Nëse marë vesh, je e para që të regoj. Ta kesh me dije. Gjithë këtu vjetjen, bo. E halos kemi marë vesh kur që. Veç edhe një herë me po. Veç edhe një herë me përqavu. Letë merë vesh, bo, bajot. Letë më vëret. Pes pare nuk jep. Shka me bo, benon? Qaja metës, më ka thonë baba jëtë për barqë. Aha, ani, non, ani. Ja qaj unë. Ajde, për të mirë një, non. Se te ka mund sotin pasha, sotin ma. O, puna mori fat. O, mor, pasha jas. A u lodhaj? E, pak, po shka të qiti knejej? O, do punës, po më kryhen kur. A je si? Tu në gjatjeta? Si. A je mirë? Mirë, fanë jas. Po nise, miri ki punë me trekti, ja? Paj, po më nona me me dzodhori. So kesh, mirë, mirë. Edhe livat e banuzi kështë bli? Po, kja kis me të imora, po. Ta jas pirollat koft. Hey, hajde shkoj me pim një kafet. Nuk kam vakt, jam përgu të kogja largë kam shpin veç, po është fasht përshënes. Hajde, tunga tjeta. Po, aja, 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 rrim son. Herë. Po, rrim son të të on. Për të mirë, veç për të mirë, nuk i kam rrëme. Ani, aja, qështë thush? Hajde. E, o, oh, shti mu kujtu. Ka dal, aja. A bërë me vetë diska? Po, marë fol. E ka me on një pazar, një maldu me bli. Harli koft. Harli paq. Po, nuk ma qëtë se jam argju kogja. E kom bli edhe një shpi ma herët. E gëzosh. Falje minerës. Ajas, në ta martë menja, ta shes shpijen. E rifat si vjetë nuk i kam rrenë të hisim hargjit kogja shumë e... Menoj. A o këtu nga ta? Që? Ka qëtu nga? Hajde shkoj. Hajde të këshyre. Hajde këshyre. Nështë të kismet edhe ma dhe bojmë pazora. Këshyre një arifatit ana, bojmë muha vetë. Punë të miri ki e i. Rifat, nështë edhe marë. Ka? E bojmë pazora që të kismet. Këshyre një, veç këshyre. Qëtë. E jasë, vore, e jasë. Për motis jemi pa, a? Paj punë së për një onë, rifat, e... Qashtë, qashtë. Me hollë me dirtet veta. A ki plokën? A jas me t'kazu drejt. A e para më diq, ta shekon këtë dytën. Edhe mira shqyqyr zotit. Shqyqyr, po e jotja? Po e po mahat, bë mirë, ka herë po ankot, po mirë, mirë është, mirë, mirë. Bë shqyqyr, shqyqyr. Pasha zotin, da shbeson dhe shjo, o si sytë e balit e më të këshyra. Unë plesime të lonë ngrujet, ka morë drejse, as të avin tokë, as malë, as fi, as kur gjo. Ajas, për shpinë, thashtë edhe njerë se në shumë e mirë. Që ajas? Që kjo është shpia? Me o borë? Katër dylim krejti kje këto. Veni mirë, bre, ajas. I mirë veni, po shpia pas ka qu ko gjo. Ka punë me mreçto, me prunë veti. Jo, me pak punë. Ndreshët ajo, ajas. Ndreshët, ndreshët, po do punë. Këshurë... Rifat! Qmimin të tërgova, ma shumë nuk muj me donë që të mushët me një, ja? A bërë për... Ej, vallahi, edhe unë s'po t'aprishë, ja?
Hajt na kohë për hajr. Hajt paq, edhe ty të kohë për hajr. Inshallah, jefshe hajrin parëve dhe monin më selë shumë. Inshallah, e gëzon edhe ti këtë shpi. Paret nuk t'i vanoj, sot si kam me veti, po nesër kismet t'i qoj paret. A ban me hi pak mrena? A, jo, jas. Se mrena është një gru, me qira, e smut është e ngrata, e ka një djallë t'vogël. Nuk e dija se piku ka nardha, kush janë. Ama qiran t'a pagun. Ka njere vonon, po t'a pagun. Mas 10 dite, vjen e merë qiran. I kalzoj unë se pronari u ndru. Këtër kush e ka bje shpi. Paret t'i shes njesër kismet nuk t'i vanoj. Hajt, ditën e mirë. Ditën e mirë, Ajas, e falënderës. Zotit trujt! Jalosh, me të vetë bëndi qka? Po? Aja dhe ti kësaj rrugë? Po, pse? Abe, kanë humbe do pare. Sa shkun me gjitha, mos i pave dikun. Pare? Po, pare. Mos i pave dikun. Ha? Qa ati i gjitha? Falem deri shumë, unë pështohove. Prit pak, prit. Hajde, hajde ullë me pak to. Hajde. Mirë. Ti u gëzove, a mund jo. Mena se e boa një zije me këto pare. E huaja. Njëllosh dhije se kur nuk bënë të jotja. Ta kesh me dhije këta. Po, e qëfar zidhje? Kur gjo, harroj. Po, tre kode, qëfar zidhje? Jetoj me qera. Edhe menoha se e bënë a zidhjen për këtë mund. Vjen keq. As ke shpitandënë? Jo. Po familje? Nan, bab, lezër, motra, a ke? Jetoj me nanën. Aja është e smut. Kur kam li nune, aja e ka hub të folmen. Edhe me shëndet nuk është mirë. Jam veç unë këtë familje. E baba? Baba është në burg, që një vjetë gjysë. I ka dhe 6 muaj. Se babam? Ajo është rri pa prind. E familjet e tjera ja kanë morë tokën. Edhe shpijen. Edhe a i ka re. Edhe ato janë lajmru. E ta shmburg. A punon diçka ti? Punoj të mulli i si, ama s'po muaj me e dalë. Prit pak. A u thonë këne qdo dit? Po, pse?
Dil nesër në këtë kohë, për një qirat t'ja pune. Ta baj qarë. Faleminderit. Hajde. Faleminderit shumë. Hajde, shkoj. Këshur e bacit, shpine kum shqit, se u dasht me bleni një malë. Edhe pronari u ndru. Po i kam kalzune se qiran e vanoni ka njerë. Mos e bani merak. Qëtu i kini thes, me buk e me dosene. Maj për shpi. Qështu? E ndi shumë. Haj, ditën e mirë. Ditën e mirë. Hajde nëmë. Qaja djoli e më përqiro, gjëna. Faleminderit shumë, ojnon. Shumë faleminderit. A je mirë? Mirë. E, pa ta thonë për qirajen që kam e ti pru parët, mirë ki dalë këtë kohë, këshire, që ku i ki parët, veç këshire kërru ju kujdes pi hupë. Pa ku e qara, mure vesh? Fali ndi shumë. Hajde. Shirme, hajde për të mirë. Oj, zot e shpis! A je ti, zot e shpis? Një dita, po. Si, a e mirë. Mirë, urdhno. A t'kan kalzu që unë jam pronari i ri i kësaj shpije? Po, po. Kan kalzu që muj për muj, tash unë e marrë qirarë. Po. A i ki paret? Po. Rënofsh, ditën e mirë. Ditën e mirë. Këshur në pak si t'jujen. Hajdu pofshin. Tani e pat mi murë nga gurin, edhe e pat milon ati... E pat milon ati të qoshin, edhe pat lak pak. E jo kur pat shku më ra gjallaj. Fartër, shizme. A ditë që bat plas në ujë. Po tana, u nërvozu pak, në pikë mas. A më pajtu në fond, s'ka ati qka. E, Nime, po të pagu të qiron? Që ti pa t'a dhona tërë parët? Po, po, falendi shumë. A më nesër prap vjen që ragjia. Se o më bu një muj prap. E s'kom, zi që mi a bu. Po më vjen keq veç. Edhe unë atëherë, kur ti pa ta plunë, u pak mi morë tinza me nonën të shpia. E tash, s'di që shë abaj, s'kam. Vjen keq, shumë vjen keq. Faleminderit, s'ka gali, se aboj qarën t'i qysh. I zot i shpis! Mirdita. Mirdita. Kumar, mi mor parët e qiras. Po, si kam?
Si ki? A i kia si ki? Jo. Atëher, për 5 dakika nuk du mi u po këtu mi dhe sene për bahi për këtë, nini plash, edhe jasht, jasht, jasht! Vishma. Vajnon, erë ki ploki për qëra, e i tha s'kena pare. E tash po thot dini piktuit. Shtrije. Hajde. E bojsh me shnet. Ruje, ruje, ruje. Mos e hek kur në dorë. Veç në dit, që shtot bokli, veç e që se djenë figa në vytë, edhe s'ke ka jaman. Kur je mas ngushti, po prap ti din që ka bënë.